Dhe rikthehemi në studio dashur miq, do të ndryshojmë tematik, do të flasim për ndeshjen Zvicër-Shqipëri, padyshim të gjithë ata që ndoqën ndeshjen live i pan gjërat që ndodhen, të gjitha ndodhit, jo vetëm në fushë, por edhe për te i fushës i pan live. Të tjerët ndoshta janë informuar nëpërmjet rrjeteve sociale dhe fal rrjeteve sociale ne kemi mësuar dhe çfarë ka ndodhur në shkallët aty ku ose në poltronat aty ku ulen tifozët dhe padyshim që gjithçka që është publikuar për ne shqiptarët pakën ka ngritur dhe ka bërë kureshtje të madhe. Ne pikërisht për të diskutuar në lidhje pse jo me ndeshjen, po dhe me çka ndodhi për te i saj, kemi përgatitur një panel i cili është i plotësuar me gazetarë dhe protagonistë madje të ngjarjeve. Kemi Jurgen Zella, gazetari digital, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, kënaqësi është ime. Në Skype në këto momente kemi Anila Mahalla, studentesa ose studentja, vajza e cila bëri shenjën e shqiponjës përballë tifozëve serb dhe padyshim kjo gjë. Dhe po duke dalë nga stadiumi për fat keq. Por padyshim që kjo gjë na bëri shumë krenar. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Dhe faleminderit që jemi ne. Dhe gjithashtu nga Kosova do të lidhemi prapë me një gazetar i cili është i Radio Televizioni Dukagjini, është Ndrec Gjonaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe pikërisht të këto ndodhi dhe të tjera, do të kemi dhe protagonistë të tjerë për të diskutuar së bashku. Duke diskutuar së bashku, Anila? Po, këtu. Po, donin të nisnim pikërisht me ty, duke kuptuar pak në lidhje me videon që është bërë publike, me gestin tëndë, i cili ishte pikërisht shqiponja. Një gest kurajos do të shtoja. Ishte shumë emocionus ajo pjesë që e bëra, është shqiponja dhe pa dyshim nuk mendova fare, isha duke bërë shqiponjën tërkohën. Kjo ishte momenti kërën isha duke dalë nga stadiumi në mes fansave serb. Kur përzgjodhe, ose më saktë, kur t'u dha bileta, e cila ishte në shoqërinë e tifozëve të skuadrës kundërshtare, besoj se ti ishe aty për të mbështetur Zvicrën, patë një moment frike në thonjza? Asnjë moment, unë nuk kam frikë nga askush, domethënë, sidomos nga populli serb, nuk kam frikë. E them këtë se janë shuar her pas here për gestet forta, prandaj të pyeta. Unë jam shqiptare, nuk frigojmë të tregoj që jam shqiptare dhe këtë e them gjitho herë. Kosova, Shqipria, të gjithë jemi të njëjtë, jemi shqiptarë. Nuk frigojmë asë njerë të tregoj prej nga vi dhe jam shumë krenare që jam shqiptare. Anila, se poshojmë edhe një foto, nuk e di nëse është në të njëtë ndeshje kjo foto që ke dalë me flamurin e Kosovës apo në një tjetër të më parshme? Në këtë ndeshje? Jo, kjo ishte në ndeshjen Zvicër-Serbi në stadiumin 1975, dhe me thënë ku zhvillua ndeshja, ishte drejt për zdrejti, dhe me thënë aty. Në trego pak më shumë, që nga fillimi, le të themi, sepse ne kemi parë vetëm video një kur ti largosh nga stadiumi. Që nga fillimi, pra cilat qenë gjestet e tua dhe qëfar ndodhe kur ndërhyri më pas policia? Prej fillimi, dhe me thënë kur më zhdasht me i marë biletat, ka qenë një procedur kogja e vështir, isha pa gjumë, dhe me thënë isha 24 orë punë, kam qenë shumë ndënë, bo me gjitha të ja dola të marja biletat dhe të jem pjesë e lojës. Gjatë hyrjes në stadion janë disa procedura, dhe me thënë kontrolimi, nuk mjafton vetëm tiketat, duhen në disa aplikacionet e tjera për të futur në brenda. Por isha me vonesë, dhe më thënë, ishte ora 10, unë isha në stadion, dhe gjatë kontrolës me vete kisha dy flamur, flamurin e Shqipërisë dhe flamurin e Kosovës. Të dy ishin të fshehur. Ku i kishe fshehur? Në trup? E kisha fshehur të dy në gjaketë, dhe më thënë, kratë të gjaketës. Kisha palosur dhe kisha futur në kratë të gjaketës. Pra ishte një gest i mirë menduar nga ti? Po se pash dëgjova sepse kishte disa shikues tjerë nga shtetet e ndryshme dhe po i drejtoheshin atyre të largonin flamurat sepse nuk do lejohej të futeshin brenda. A nuk kishe në një farë forme pak merak nëse do të zbuloheshin këta dy flamuj që mos të hyje ndoshta ta shijat ndeshje? Nuk kisha marak, sepse e dija që do e bëja, unë do jem aty dhe do i kem flamurat me vete, dhe me thënë flamurin e Shqipërisë dhe flamurin e Kosovës, por për fatë të keq,
gjaketa ime ishte e bardhë dhe u pa flamuri kuq dhe më than që duhet të largosh sepse nuk mund të hysh brenda. Dhe unë po i tham në rregull, sepse ishte duke hyrë brenda, më desh të hyja të shikoja ndeshjen. Hyra brenda, por flamurin e Kosovës nuk e pa, nuk e arritën me pa, sepse ishte dhe nxën pjesa pak a shumë. Pra arritë një prej dy elementëve që kishe përgatitur ta merrje me vete, po ta merrje me vete. Njërin prej dy kisha. Me një herë nxore flamurin apo pritë një gol, pritë një moment pikant për ta nxjerr flamurin. Unë isha duke vrapuar shkallët, domethënë të shkoja sa më parë të shikoj ndeshjen, edhe sa po arrita u futa brenda, po i pyes sigurimin se kush ulsa ime dhe po më tregojnë dhe po vazhdoj. Edhe ishte në atë moment, dhe më thënë, 10-11 minuta, kur Shaqiri dha gollin e parë, dhe unë isha shumë... A ishte momenti? A ishte momenti kur unë nuk di si ta përshkruaj atë ndjenjë, tani është ndjenjë shumë e mrekullueshme, ndjenjë e papërshkrueshme, emocion shumë i lartë, dhe nxorra flamurin dhe po brohorisë, Shqipe, Shaqiri, Gjoka... Ka marë monopolin e pyetjeve, Eriona, të kërkoj falje, po doja t'i bëja dhe një pyetje të fundit për ta kuptuar pak edhe ndjesin e saj. Ishin tifozët që reaguan ndaj gjestit që t'i bëre, pra tifozët serb, apo ishin, le themi që ishin ata, mbikëqyrësit të cilët e pan gjestin e flamurët dhe flamurit në ndërjën? No, sishte sigurimi, ishin tifozët serb, ata... nuk mund të apërbalonin ideën që onë shfalosa flamure në Kosovës atë dhe isha vetëmja shqiptare në mes të tyre që po brohorisja për ta dhe nuk po trembëja fare dhe më thënë... Ishin reagime qytetare apo kishte dhe në një reagim pak më të fort? Të tipit të tentonin të mernin flamurin? Reagimet të tyre kanë qenë shumë ofenduse ndaj meje, shumë ofenduse kanë përdor fjallë shumë, ofendusin da e me se sërbishtën e kuptojnë a kur, diko shë ofendon, po nuk e flasë sërbishtën, po fjallë të ofenduse i kuptoj. Dhe kanë qënë duke shprehur, dhe me thonë, me duart e tyre emocionet të si janë ndje gjatë momentet kërë një kam qënë duke bërë shqiponjën tërkohën, kanë qënë shumë të mleposur, dhe me thonë, e mbajment një sigurim ka qenë duke e mbajt një person, sepse ajë personit dëshëron të vendet të onë dhe... Okej. Edhe një gjë tjetër, Anila, kur dole jashtë, kemi par një video, kur dole jashtë, mos gabojmë stadiumit, pasi të nëzorën jashtë, patin do një problem aty, e shojmë, kam par në video, nuk e din, se sakt jam, disa djemë që vrapojnë, por nuk e di qëfar ka ndodhur, patin në një moment që dikush të kërcënua, të ofendoj... Momentin pëse më deshë të dilja ishte sepse sigurimi po më kërkante të dilja sepse fansat të... Jo, këto e kuptoj, me qartë, po pas si dole, qëfar ndodhin në jashtë stadiumit, dhe më thënë? Pas si dole nga stadiumit, isha e për cilu nga sigurimi, sepse më thënë që situata jote është ka qenë shumë acaruse dhe ata në për cilën, dhe më thënë, diri në momenti kërë isha shumë lërkë stadiumit, kam qenë tërkohën e për cilur. A, të shëshyruan, dhe më thënë. Le themi punojnësit e sigurisë të stadiumit të shëshyruan gogja gjatë, deri sa u largove nga ndërtesa, le themi, nga stadiumit. Diri sa isha, po, diri sa isha në vetur, dhe më thënë të largohesha nga stadiumit, diri në vetur. Në qartë, si po e përjeton këtë famën, në kuptimin që tashmë ke bërë gjiron e rjetit me videon të ndë dhe je bërë tashmë, dashi pa dashi një personajë një orë? Po, e po e përjetoj shumë mirë, dhe më thënë, unë jam shqiptare dhe jam e lumtur që jam shqiptare, është ndjenjë shumë i mirë, dhe më kam pas pyetje do e bëje prapë, sigurisht, gjdo herë, gjdo kun, ku ka tifos shqiptar, ku ka lojtar shqiptar. Në qartë, në qartë. Më lejo dhe një pyetje të fundit, se e dim që Anila është jashtëzakonisht shumë e impenjuar dhe falenderojmë për kohën e saj që na ka dedikuar, po si që tha vetë punon goxha gjatë. Të fundit, doja ta lidhja me familjen. E kishe parashtruar si gjest dhe tek familja dhe ishin mbështetës, apo ishin ndoshta të friksuar, të prekupuar? Familja ime ishte shumë mbështetës për këta dhe janë shumë mbështetës dhe janë shumë të lumtur për këta. Unë jam vajza vetme në familje, kam dhe dy vëllezër. Dhe janë shumë të lumëtur për këtë gjë që kam bërë. Dhe më kanë thënë që bravo të lumë, ke të reguar që i vajza jonë. Dhe me thënë, mamim ka thënë që vajza ime nuk ka frikë, kështë të duhet veproj.
Dhe ne gjithashtu si mamje mendojmë. Faleminderit Anila që ishe me ne. Urojmë që puna, studimi të shkojë mirë dhe pse jo të arrishohësh Zvicrën, nuk e di se si funksionon një gjuhë apo jo. Fakt do të pyesja në fakt edhe Jurgenin. Çfarë ndodh me tifozët të cilët shoqërohen nga punonjësit e sigurisë në rastin edhe e Anilës, pra që konsiderojnë që kanë shkelur rregullat? Mund të rikthehen dhe të futen sërish në stadium në një tjetër ndeshje apo janë të penalizuar? Po, kjo lidhet edhe me le të themi me eventin që realizohet në Kupën e Botës, në ndeshje kaq të mëdhaja, nuk është se ka sanksione shumë strikte sa i takon incidenteve që mund të ndodhin nëse mund të konsiderohet i tillë, sepse të shpalosësh një flamur apo të bësh një simbolik me duar, nuk besoj se është një krim aq i rëndë sa që penalizohesh. Por në varësi të kampionateve, në varësi të eventeve, ka dhe masa të paracaktuara. Në rastin konkret, thjesht është shoqëruar jashtë stadiumit dhe ajo është e lirë që në të ardhmen të jetë pjesë e çdo ndeshje tjetër. Por në kampionate specifike, si për shembull në Angli, në rast se kemi disa rregulla specifik, të cilat thyen nga tifozët, atëherë do të ketë dhe masa më të rrepta, për shembull të ndalohet hyrja në stadium deri në përjetësi, nuk mundesh që të ndjekësh një ndeshje futbolli nga shkallë. Nuk besojmë dashur se mos jetë rasti. Jo, nuk është rasti Anilës, sepse edhe vetë incidenti që unë e theksoj që nuk është i tillë, nuk besoj se është një gjë tjetër, meqë përmendet çështjen e shenjave dhe simboleve. Kjo ishte para ndeshjes që u ndaluan simbolet? Apo ka ndodhur dhe flasim gjithmonë për këtë botërorë, gjithmonë për këtë botërorë. Nëse flasim në mënyrë specifike për veprime apo për gjeste të ndryshme, ka pasur një urdhër nga ana e FIFA-s, që është organi më i lartë i futbollit botëror, që ndalonte simbolikën e shqiponjës, por ka një çështje interpretimi. Eksaktësisht do ta theksoj. Shqiponjët, pra vetëm të shqiponjës? Të shqiponjës specifikisht për shkak se u kthye në problematik në ndeshjen e fundit me Zvicrën dhe Serbisë, por në Kupën e Botës 4 vite më parë, ku dhe Xhaka dhe kishte precedent. E realizuan shqiponjët. Po flamujt. Por, do të them vetëm një diçka specifike. Në simbolikën, shqiponja na identifikon apo e kemi personalizuar si identifikuesin ton. Por, në anën tjetër, e njëta simbolikë është... është dhe të Serbia. Është e paqes. Është një simbolik që e kemi parë tek Serbi Ramos. Shqiponja është dhe të flamuri serb. Është tek flamuri serb, por në konotacionin e simbolikës, po ta marim në një tjetër prizëm, ajo mund të justifikoj, dhe Anila vetë mund të justifikoj si një simbolik që e ka bërë për Pëllumbin, si se konsiderojnë, e kanë bërë lojtarë shumë të mëdhenjë, përveç Xhakës dhe Shaqirit, që kuptohet e kanë pasur me tjetër simbolik, por është çështje interpretimi. Askush nuk besoi se e ka pyetur Xhakën apo Shaqirin se për çfarë bëre atë. Mirë, nëse do të ishte shenja e Pëllumbit në stadium tek tifozët e Serbisë, nuk do ishte agravuar situata siç u agravua, kështu që konjotacioni dhe semiotika në këtë rast bën që ata ta kuptonin që ishte një interpretim dhe ndoshta do ndalim edhe tek rregulloria për masat që mund të ketë. Kjo është e vetmja ndeshje në këtë botëror ku janë ndaluar dhe flamujt kombëtar. Është në këtë rast nuk është lejuar asnjë flamur që të futet nga ana tifozëve. Në ndeshjet e tjera ka ndodhur apo është vetëm për këtë ndeshje? Në ndeshjet e Serbisë është ndaluar dhe kjo është specifike vetëm për këtë ndeshje. Në çdo ndeshje të Serbisë është ndaluar. Në specifikën e ndeshjes me Zvicrën, për shkak se vetëm me Zvicrën, sepse edhe nuk ka pasur tendenca që për shembull ndeshjen mes Serbisë dhe Brazilit të ketë një flamur shqiptar. Domethënë nuk besoj se ka pasur iniciativa. Nëse Anila do kishte flamurin e Senegalit, se ndoshta një nga lojtarët e Zvicrës ishte harxhi. Do përbënda asnjë problem. Do përbënda asnjë problem. Ja ta përfshijmë edhe Ndrec, jemi ne apo jo? Po, e dëgjove bisedën deri në këtë moment, besoj, si e gjykove gestin? Në rrjetet sociale ke pas dhe nga ata që e kanë gjykuar si një gest i cili mund t'i acaronte dhe ishte bërë me dashje për t'i acaruar tifozët serb. Provokues, le të themi. Pra gesti i Granit Xhakës apo i tifozës? Po flasim për Anilës, po. A, për Anilën, po, natyrisht që e tha dhe Jurgeni, vetëm për këtë ndeshje janë ndaluar, pra nëse mund ta quajmë simbolet dhe flamurin e Shqipërisë, natyrisht që në ndeshjet e tjera nuk ka ndodhur, por që madhështia e një futbollisti si Granit Xhaka bëri që aty gjatë tërë kohës për futbollistët serb dhe natyrisht edhe për trajnerin që nuk dua t'ia përmend emrin, të emri Xhaka në fushë të provokohet. Nuk e di pse futbolistët serb dhe trajneri i Serbisë gjatë gjithë kohës se kanë provokuar futbolistin Granit Xhaka, por natyrisht një kapiten dhe një lider absolut si Graniti nuk mund të provokohet nga futbolistët serb dhe trajneri serb, i cili për një moment kur tash edhe po e shohim edhe shikuesit e Top Channel-it pe shau dhe fiu nenat shqiptare, pra ky ka qenë një po themi një moment ku
për një moment të uacaruam të gjithë, pasi ata që e din gjuhën serbe kuptuan përmes reagimit të tij se ky trajner e fiu në mënyrë me të vërtetë idiote në nga shqiptarë dhe për një moment. Pra ky moment, pas golit apo në cilin çast ka qenë? Në fundit të ndeshjes. Në minutat e fundit. Në kohën shtesë. Pra kishte ndodhur ajo përplasja tek shkallët, në fushën e blerët, në anë të fushës së blerët. Jo, kjo ishte me herët kur Serbia shënoi golin 2-1 ndaj Zvicrës. Pra kur Serbia shënoi golin 2-1 ndaj Zvicrës, trajneri i Serbisë fillu dhe shau nenën shqiptare. Pra dhe për këtë pati reagime të shumta dhe natyrisht akoma FIFA nuk ka hapur procedura disiplinore ndaj trajnerit serb, sepse u pa aty shumë mirë edhe nga mediat e Serbisë u interpretua e njëjta sepse trajneri shau nenën. Pra është me z, me figurë dëgohet, është një lloj prove, dua të them, është një provë që shumë mirë FIFA mund ta përdorë. E qartë, okay. Ndërkohë doja të qëndroj edhe tek një tjetër element i cili bëri dhe hapi debat. Fakti që Serbia kishte publikuar një fotografi ku në dhomat e zhveshjes, më korrigjo nëse jam duke gabuar ndrec, hodhi, mos më sa, ishte flamuri i Serbisë, po në të cilin përfshihej edhe pjesa e Kosovës. Po, që në momentin kur e Zvicra dhe Serbia janë u hodhen së bashku në një grup, ne kemi ditur që kjo ndeshje do të jetë shumë e tensionuar, por gjithçka nisi në ndeshjen Serbi-Brazil. Në dhomat e zhveshjes së kombëtarës së Serbisë ishte një flamur ku aty e Kosova pjesë e Serbisë. Pra gjithçka filloi nga aty, për çka dhe Federata e Futbollit të Kosovës u ankua, reagoi në FIFA pra gjestet e kombëtarës së futbollit të Serbisë. Pra ata në dhomat e tyre të zhveshjes ku janë futbollistët kanë paraqitur Kosovën si pjesë të Serbisë. Le të themi në një farforme e nisën atak të debat. Po, gjithsesi historikisht Serbia është nxitse dhe natyrisht gjithçka nisi nga ndesha me Brazilin. Por festa e Granit Xhakës, pra me fanelën jashtëri, natyrisht ne si televizion kemi çdo mbrëmje emisionin dhe kemi ditur dy ditë më herët se si do të festojë Granit Xhaka, por nuk kemi mundur ta tregojmë. Pra kjo nënkupton fanela jashtëri është për familjen heroike të Adem Jashtërit. Edhe pse ai është justifikuar ama në media që ka thënë është bluza e Ardonit, tha, është bluza e Ardonit dhe unë mbështes edhe suportoj. Ndërkohë ndret ndjes sepse kemi edhe dy protagonistë të tjerë të kësaj ndeshje, le të themi ata që nuk ishin në fushë por ishin duke ndjekur ndeshjen. Jemi në lidhje Skype në këtë moment me Hurmet Kadria, është menaxher dhe ka qenë pikërisht djali që ka publikuar videon e Anilës. Apo jo, përshëndetje së pari. Përshëndetje, si jeni. Dhe gjithashtu kemi Ubejd Shiti, që është studenti që shpalosi flamurin e UÇK-s. Përshëndetje. Dhe qëndrojmë pak tek flamujt me qënë se jemi duke i diskutuar. Dhe ti në të njëtin rrugtim e ke fshehur flamurin. Si e ke fshehur? Kjo pyetje më është bërë shumë se si e kam fshehur flamurin. Flamurin e kam pasur në xhep, po ka dorë zote që nuk më kanë kontrolu shumë dhe nuk më kanë kontrolu dhe më thonë në detaje. Edhe kam kalu shumë letë. Je dukur djali mirë, djali urtë. Ishe tek pjesa e tifozve të Zvicrës apo ishe me tifozët e Serbisë? Jam konë, të krejtë jam konë, se në fillim faktikisht kam qenë me një herë pas ku jenë ultrat e tifozve të ekipit kundërshtor, unë kam qenë aty. Edhe në fillim jam fjalos me ta shkaku i plisit. Ata dëshën që unë me hjek plisin, po në kam këngullë, thashë që unë nuk e hjek e plisin, heç. Pas ta jena fjalos, po policia ka intervenu më njëherë kër shithte që ne po fjalos për se diska. Pas ta ma ka ndru vendin për zdyti, jam shku jam ullë tjetër konë, pa dhe aty kam qenë midis këtyne. A petë prej aty të ma ka ndru vendin deri që edhe në video që e shenja aty mes të fëzë dhe zesëran. Ka posë edhe këtu edhe disa sërb që prej që aty ofër, cilët kërë e kom shpallu slamurin, kam bërtitë, më kanë ofendu, po nuk u kom problem për mua së pak. E këtove që farë të thanë, do më thënë, ofendimet e tyre? Po, se në gjuhën anglezë, më fyshin, por e nuk e kisha dërë. Edhe gishtat, edhe tre gishtat, kërë i drejtëshin, ja bëjshat që këto tre gishtat, ta shë ka një do me thonë një tre, ke i bjen që me ka që gollë, jo, kini u thu prapë për shpe.
E pas ke marrë me shumë humor. Shiko, me që ke qenë aty, nuk e di, jam kurioz, sepse për në mendimin tim nga gjitha gestet që u bën, pa dashur të gjithë shumë interesante, gjetja e dy lojtarve dhe dy yjeve, nëse më do të quajmë këtu, Xherdan Shaqirit edhe Granit Xhakës, pra ajo lloj shqiponje me kokat dhe gjetja e tyre ishte spektakolare. Jam kurioze në stadium çfarë ndodhi, sepse ne jemi fokusuar ne dhe shohim nga nëpërmjet të televizionit shohim çfarë ndodh te fusha e blerët kryesisht. Në këtë moment, zakon, në këtë gjetje brillante, kur ata festuan kështu, çfarë ndodhi aty? Vutu re, domethënë, e kuptuan për shembull serbët që ata po bënin shqiponjen në këtë mënyrë? Faktikisht jo, si u shënu goli me njëherë, kam bizotru një heshtje e mova atë, se ka posë shumë pak, unë kam një, kam mitësimi dikë që ka punu për FIFA-n atë, edhe më ka të regu që më shumë se 30.000 persona kanë qenë vetëm sërbë, që në ditë që më shumë se 30.000 janë sërbë në stadion. Stadion, po. Po, e kuptoj. Kurse stadiumi ka kapacitet për 40.000 persona. Edhe kur e ka shënu golin e parë Shaqiri, unë kam videot veç vetëm kon të bërtit. Së kom një kërkan këtë në heshtë ju kon stadiumi. Po pas taj e ta u lëritë. Shumë pak tifoz, dhe më thënë, të Zvicërës në krasë. Francezët thonë shapo, në këtë ras po them plisin, e ishë plisin për ty, sepse me të vërtet shumë kurajo duhet. Pandeshëm. Besoj se do jenë frymzuar paksa edhe për atë çka ka ndodhur në Beograd në 2014 me skuadrën kombëtare që edhe pse luanin në Beograd, luanin ndaj një stadiumi që ishte i tërbuar në thirrje kundra shqiptarëve, sërish të arritën që ta mbronin me dinjitet atë flamur që u shpalos aso kohë. Edhe ndoshta mund të themi që edhe tifozët që kanë qenë prezent në mbështetjet Zvicrës me simbolet tona kombëtare, në mbështetjet e tre lojtarëve që luajnë me kombëtaren helvete, kanë përshtypjen se janë frymzuar disi dhe e kanë marrë me sportivitet aq më tepër që kanë treguar si çunat në fushën e lojës edhe këta në shkallët e stadiumit se ne shqiptarët jemi të njëjtë. Si në kohën e Skënderbeut, ashtu dhe në kohët e tanishme, po të më dene. Me që se jemi të këshkallët e stadiumit, një tjetër djali cili ishte pikërisht ai që bëri publike video në Anilës, e kemi Hurmet, ishit pak, besoj. Ishit pak në atë stadium, po gjestet tuaj, pak shqiptar, po gjestet tuaj, ama troqën vëmëndjen. Në fakt nuk ishim edhe aq pak, po jo të gjithë kanë dalë skenë. Duhet të theksohet. Sa mund të ke qenë tifozë shqiptarë në atë ndeshje? Afërsisht. Nuk e di, po ne kemi qenë dy grupe, më sakt. Unë kam qenë në pjesën e tyre tifozë që ishin mix. Pra, ishte pjesa e tifozëve serb, tifozëve zviceran, dhe pastaj kishte edhe që ishin mix. Tifozë nga të dyja palët. Ndërkohë ti vetë ishe me bluzën e Zvicrës, ishe me në një element shqiptar, apo ishe krejt me veshje normale? Kishim edhe flamurin e Zvicrës edhe flamurin e Shqipërisë, absolutisht. Edhe ju kishit arritur të merë në flamurin? Mbaje leqë, sepse, të me thonë, futë është e gollaj, po me flamurin e Shqipërisë duhet të fshihet dhe ishtë të futëm. Si ishte atmosfera në përgjithësi? Do me thonë, kishit një lojnë ndjesie që mund të agravonte, apo le themi përveç atyre shpërtimeve me zë nuk do të gjë. Kënë ndjesi eksistonte sepse ndodhen ca incidente dhe vogla edhe pra se të hinim në stadion. Shumë shqiptar, shumë tifoz, kishin veshur bluzat e kombëtares, edhe para se të hinim në gate-in kryesor, dhe me thonë shumë serb ankoheshin ke policia, për të i heqë bluzat dhe flamuj dhe qëfar dhe gjë e qa do simboli shqiptar, ose Kosovar. Gjithë që se bërishë shqiptarët, ama të menim të mërë në vete. Gjaka dhe shindze. Sa do që kanë qënë një numër shumë i madhë, tifozër sërbë, në fundit duhet thuat që ata janë këthyrë në shtëpi tani, nuk janë më pjesë e kaminatit botëror, dhe ato pak tifozë që kanë qënë shqiptarë atje, vjojnë tjenë në mbështetit të futbolistëve më origjinë shqiptare. Ndaj gjvlerë ka që ishën 30.000, e në fundit këta që ishën më pak, arritën të festoni dhe të vjojnë avulturën. Ta përfshim pak në... Po, Hurmet. Një veçantë që ndodhe atje, shumë shtetas tjerë, unë themi nga Brazili, nga Argentina, që pëndiqin atë ndeshe, sa po shikoni flamurin shqiptar, bënin shqiponjen. Edhe ndodhe një incident i vogël, sepse një person bërë shqiponjen, që nuk që shqiptar realisht, edhe nuk e besoj që ka pas me ndonjë qëllim për nëzitje ose për diçka. Po thjesht nga që pa flamurin tanë, flamurin shqiptar, dhe bërë shqiponjen, dhe pas taj filluan në sharet ofendimet edhe ndaj ati.
Pra fjalë që shumë shtetas tjerë që njivnë në Shqipërinë dhe sësa po shikonin flamurin, bënë në Shqiponjën. Kjo në bëndet të ndjeje shumë mirë. E kuptoj, pati një tjetër gjest në fakt të bërë nga Gjaka, apo jo? Edhe nuk e di në ndimon dhe regjia, që pati dhe shumë reagime, ndresa besoj në ndimon në këtë piesë, reagime të shumë të atjerë zakonshme, një prej cilave ka qënë reagimi i analistës nga Kosova, Zana Avdiu, e ka cilësuar si një gjest prej rrugaci. Në thuaj pak për komentet, në pak të nga ana virale, kemi parë që është bërnami, nëse mund të themë kështu, dhe pastaj duhet të flasë dhe për gjyqin që i ka dhënë Zanës edhe baba i Gjakës. Po, shikon, në këtë moment kur reagon nga një Gjaka, ka qenë, dhe më thoni, provokuar nga banka rezervë e përfaqësuesit e Serbisë në futboll, pra është provokuar gjatë tërë kohes. Nga lojtarët serb që ishin rezervë? Nga të gjithë futbolistët në fushë, po, rezervistët. Madje ka një prej tyre që dinë dhe gjuhën Shqipe, sepse ka jetuar në një kohë në Kosovë dhe për atë arsye, aja ka fyrë në gjuhën Shqipe. Pra, Gani Gjaka në këtë moment është fyrë në gjuhën Shqipe nga një serb aty që ka qenë në bankinën e Serbisë. Pra, dhe natyrisht gjatë tërë kohës është ofenduar nga lojtarët. Përmendetin atë... Jo, doja të ndërprisja, sepse këtu bëm një analizë mbi simbolikat. Thamë që Shqiponia mund tjetë dhe pëllumbi, në Shqipëri e kemi për mos marë mësysh shumë. Mund thoshte që kisha përndeshje. Po, kur përmende zonën, naturisht unë dje për herët e pare dhe gjova emër në saj dhe jemi në një kuku të gjithë të vuajnë për vëmendje dhe naturisht aja se qëpa ka shkur zona është vetëm për ta marrë një qikë vëmendje nëse më ta quajmë kështu sepse... Një sigur të një se mos po, dëmë në zana ka qënë minimalja në të paktën në Shqipëria live 3-4 herë dëmë thënë. Basis të pëlqeu ajo qëpar tha po... Jo, ka bërë për vëmendje, vetëm e ka bërë për vëmendje. Nuk mund të shkruash për një lider si Gani Gjaka për familjen Gjaka. Do qëndroj vërtet e kjo pjesa e vëmendjes, nuk do t'ja hedhë poshtë personajin se kush është, por në anën tjetër, do doja vetëm një informacion në qofë se ajo e një botë në sportit, sepse nëse do t'kesh parë në ndeshje futboli në vazhdimësi, do t'kuptohej që në përgjësi, veprimet të tila në botë në futbolit, apo ofendime në futbol, në fushën e lojës, në shkallët e stadiumit, janë të shumta dhe nëse ajo e vendos epitetin rrugaç për Gjakën, se bërë një veprim të tila, atëherë në botë në futbolit pas ka shumë rrugeqër në thelpë. Madi nëse mund të ashtoj, ishte një gest i ngjashëm dhe nga një nga sulmuesët e Serbisë i drejtuar drejt shqiptarve. Ta konsiderosh apo ta etiketosh një individ, si në rasti konkret, kapitenin e Zvicrës, Gani Gjakën, si një personaj që është rrugaç, është e tepruar, është komplet egzageruar dhe personalisht ndaj mendimin që ka që një deklarat që thjesht ka të rrequr vëmendjen duke shfrytzuar faktin që epiqendra e gjithë diskutimit ishte kjo, por nuk besoj se është shumë fair play. Nuk e kemi këtu që ta pyesim pse ka bërë atë deklaratë si e mendon, që t'jemi fair, por ka një reagim nga pikërisht babai i Gjakës. Bëhet fjalë për zotin Ragip Gjaka, i cili babai i lojtarit shqiptar për atë kombëtare Selvete, i cili ka deklaruar se djali i tij nuk ka bërë asnjë akt rrugaçërie dhe asnjë gest politik apo shovinist. Nuk jam njeri i televizioneve dhe i kamerave, jam njeri i sakrificës, thot, i punës dhe burgjeve, desha që asaj zonjës, pra Zanës në këtë rast, ti tregoj se kush jam. Tu vi turp që i del kundër shqiptarisë, ajo nuk e di se çfarë është sporti, çfarë është krenaria, i kundërvjet një djali që është me gjak shqiptari, që na bën të gjithë shqiptarëve krenar. I thot granitit rrugaç. Po më vjen keq si një femër shkruan këtë fjali. Më së pari ma tregoj fjalën rrugaç, asnjë fjalë nuk e dëgjova për thirrjet e Serbisë. Familja Gjaka nuk është dorëzuar asnjëherë ndaj pushtuesve, Graniti nuk ka bërë gest politik as shovinist dhe asgjë. Atë gjest nuk e ka bë as me fy dhe as me shaskënd, është turpi saj që të mbroj ato tezat të Serbis. Graniti tregoj botës që këta na kanë dhunuar nënat dhe vajzat tona. Ata kanë dhunuar mbi 20.000 gra shqiptare dhe ajo është rrugaçja të kërkoj falje për këto shpreje. Por ajo duhet ketë kujdes, thot, kur fletë për familjen Gjaka, do përgjigjish në çdo mënyrë për ato që shkruan, thot babai i Gjakës. Por pastaj do t'jetë shumë vonë se ti nuk e nje se kush është familja Gjaka. Kjo ka që deklarata. Një lutën, vetëm sa për informacion. Ragip Gjaka, babaj i Granit dhe Tavlan Gjakës, ka qenë ish i bërgosër politik në ish Jugoslavi. Pra, ka qenë i bërgosër nga regjimi i Serbisë. Dhe për atë arsye, Ragip Gjaka ka emigruar jashtë vendit për të larguar pra nga regjimi i Serbisë. Pra, dim e në vitin 2014, gestin herik që ka bërë dhe më dhënë Tavlan Gjaka në atakimin dhe i Serbisë në Beograd, në 2018 në Shqiponje në Granit Gjakës
pikërisht në kampionatin botëror të Rusisë ndaj Serbisë dhe vije deri tek ky ku gjatë tërë ndeshjes Granit Xhaka ka qenë vetëm një profesionist gjatë lojës së futbollit. Pra, për gjatë tërë ndeshjes është provokuar nga bankina e Serbisë, nga futbollistët e Serbisë në fushë, nga trajneri i Serbisë, i cili me të vërtetë pati një fjalor të tmerrshëm, pra shau të fiu nenat shqiptare. Dhe kjo zona me reagimin e saj vetëm e ka pasur për vëmendje as gjest, sepse njëjtin gjest e bëri edhe sulmuesi i Serbisë para Granit Xhakës kur e shënoi golin sulmuesi Juventusit dhe natyrisht ti thua Granit Xhakës rrogaç, me të vërtetë ky është një fjalor që unë nuk di, nuk mund ta komentoj. Kishim dhe elementin e bluzës ku nën shkruaj Jashari, pra një tjetër element që është gjykuar të paktën nga Xhaka është justifikuar pra në emër të kolegut të tij që është Ardoni apo jo. Po. Ndërkohë nga ana tjetër na thuhet që ka thënë që jo e kisha automatikisht për Jasharin. Atëherë Ardoni Jashari ka debutuar me përfaqësuesen e Zvicrës vetëm pak muaj më parë, fati ka dashur që ta komentoj atë ndeshje që ka qenë me Republikën Çeke dhe jam njohur për të parë me të. Ai është nga Kumanova, është një futbollist që ka mbiemrin Jashari. Nuk mund të keq interpretohet apo le të themi të kërkohet një dënim për të që ai ka ekspozuar panelën apo le të themi mbiemrin e një prej ish luftëtarëve më të mëdhenj të ushtrisë cilindare të Kosovës, për vetë faktin sepse ai ka shok skuadrën në mënyrë reale. Ishte surprizë pjesëmarrja e tij në kampionatin botëror. Të jemi sinqert, një mbrojtës i ri, është lojtar i radhës me origjinë shqiptare që luan me përfaqësuesen e Zvicrës së bashku me Xhakën dhe Sheqerin, janë tre lojtarë në këtë kup bote dhe me të drejtë ai e përdor si mbrojtje, pavarësisht se çdo shqiptar në çdo vend të botës do ta interpretonte Elitmanin Jashari me figurën historike dhe besoj se edhe vet FIFA nuk ka asnjë lloj argumenti apo të drejtë që ta dënoje, ndryshe nga rasti që përmendët ju në fillimin e emisionit për hartën e Kosovës me flamurin e Serbisë. Është qartë. Ubejti donte t'tregonte diçka, nuk e di, e pashi po nxirrte celularin. Ubejt, çfarë doje të na tregoje? Rreth kësaj të ashtu quajtur analist apo sidoni që mundi me e quajtur, ndeshta që jo vetëm rastin që e ka quajtur rastin e Xhakës rrugaç, se faktikisht po atë gjest e kombo edhe unë bashkë me tifoz e me lojtar, e kombo hala ma shumë. Edhe faktikisht jam pishman pëse s'ko mujtë me bëbili ma shumë. Pëse se ata, shumire në tregoj edhe ndrejtësin gjatë gjithë lojës, kanë qenë provokum. Unë si do mas tregova, janë ma shumë se 30.000 tifoz sërbë, u kohën edhe presion mu i me qujtë për ta, shkoku se gjithë herë kër e preke Xhaka ose Shaqiri të upin i gjithë stadiumi u lëret këtë ta. Pa morë parasysh, unë këtu deshta me cek edhe për Liridonin, Liridon Lecin, është një djali ri, është nga Kosova, Liridoni nuk e di se sa njihet, por kjo analistja, është të quajtur analiste, ka krahasu këto me numrin 9 të ekipës sërbe. Oke, Ubi, se nuk do fokusohemi tek zanat, se nuk është fair, me thënë të drejtën duke qenë se kemi edhe në studio. Dakord, po nuk është fair. Unë e përmenda sepse ka reaguar babai i Xhakës dhe ishte një reagim që natyrisht është publik, është bërë në një intervistë televizive dhe ja vlente. Por kam përshtypjen dhe Hurmeti ishte duke parë telefonin, ndoshta donte të shtonte ai diçka? Shpresoj jo për zanën. Jo, nuk isha me këtë pjesën e zanës. Okej, ka një lajmë të bukur, nuk e dim base Jurgeni besoj na e konfirmon, të pak të në pash nga disa portale, që tani përveç lajmit që naturisht Serbia shkojnë në shtëpi, ndodhi që farë ndodhi, Serbia shkojnë në shtëpi dhe Xhaka dhe Shaqiri do jenë në ndeshjen e radhës me... Me Portugalin. Me Portugalin. Super, që me zi e presim. Tani ta themun si batut, po marim edhe pak merita ne për fitoren e Zvicrës. Ta shti do të ngordë. Prit ta mbaroj pra se s'dash lajmin e mirë. Dhe lajmi i mirë, si pas portaleve është që Xherdan Shaqiri është i treti në këtë kampionat botëror, pas Cristiano Ronaldos dhe pas Lionel Messi, që është i vetmi nga, dhe më dhe një treti, që ka shënuar në të tre ndeshjet e kësaj kupe bote. Pra ti ishi treti me Messi, apo jo? Jo, do të korrigjoj. Korrigjoj se tash nga portalet e pash. Cristiano Ronaldo dhe Lionel Messi, tre futbolistët e vetëm që kanë shënuar në tre botërorët e fundit. A, tre botërorët e fundit? Xherdan Shaqiri është mes dy prej sportistëve që kanë shkëlqyer në dy dekadat e fundit. Ërëtishmë është në këtë treshe, me Messi dhe Cristiano Ronaldo. As kush tjetër përveç këtyre treve nuk ka shënuar në tre kupa bote. Me qënë se jemi në minutat e fundit, mund të diskutojme edhe me një batut se cili besoj, pse për batut është, Serbia është, ose më sakt, na ka akuzuar edhe pak Shqipërinë, në lidhje me ata që quajnë profetët. Pra, kemi humbur ndeshjen se
magjistarët kanë ndikuar në këtë ndeshje, të paktën në rrjetet sociale kështu po komentojnë. Flet për Irinin, po, për parashikimin e saj. Okay. Në qofë se mund të replikoj këtë gjë që kanë thënë ata. Tek ne është thënë egzaksisht si që ka shkuar ndeshja. Në aspektin sportiv, po ja këthim përgjigjin atyre, atyre në Serbi në Beograd, është një prej magjistareve më të mira serbe që meret me kurimin e futbolistëve, nëse do të ishte puna e magjisë, nëse se do të akthin tek vetja. Është ajo që shquhet për rikuperimin e futbolistave, nuk besoj se e keqja ju ka ardhur nga shqiptarët. Do të akthin kokën nga vetja njërë të shojnë, pas taj tek ne. Me që përmëndë Irinin, sa shanse ka duke që se e një mirë, shumë mirë futbolin, që finalja tjetë Francë-Brazil. Brazil. Shtu në tha Irini, parshikuesja. Atëherë, është bërë ndarja e dy pashëve të... Dhe mishëra fjale, e kam parë edhe në përjetet sociale, si një nga parashikuesit në TikTok nga ata që kanë ardhur, dhe më thënë të këthyër mbrapsh, nga ardhmja. Atëherë, egziston mundësia, të pak të në pas fazës grupeve pasqyruhet komplet harta e mundësive që mund të shkoj njëra apo tjetër skuadër, mund të themi që Franca është në linjën e djathë, ndërko që... Pra ka shanset, kemi një finale Francë-Brazil. Ne kemi dhe rezultatin e sakë, shuqë nëse e luajmë si s'ke dini. Por, Brazili do të përballet me Argentinë në gjysmë finale nëse se cila do t'i bëjë gjërat. Edhe pse pjesa fitore së Zvicës ishte ajo që na intereson të më shumë, le të themi të vërtetën, se ajo thas ka shansë, fitoj Serbia, si kur të këthejt bota për mbysta, fiton Zvica dhe ja që doli. Gjithse si ishte një knajsi që e bëm këtë biset së bashku, falenderojmë të gjithë tëftuarit që i kishim në përmjet Skype-it dhe gjithashtu edhe këtu në studio. Falim derit shumë. Falim derit që ishit me ne. Duhet të shkojmë publicitet apo jo? Temi pas pak ma.